Tani, Kryetar, kërkoj mirëkuptimin e të gjithë kolegëve deputetë në këtë sallë, që, nëse nuk do të jem shterues në 10 minuta, të mos më ndërpritet fjala, sepse kam pritur këtë moment pas 2 orë e 26 minuta për të dalë të flas këtu në emër të Komisionit për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike. Të nderuar kolegë, Unë e kuptoj se gjithçka që u tha deri më tani këtu në këtë sallë është qëndrim dhe arsyetim politik juaji dhe mirë bëni, sepse, në fund të fundit, për politikë jemi këtu. Por kjo nuk do të thotë se arsyetimet politike mund të mbivendosen mbi arsyetimet kushtetuese, ligjore dhe procedurale të një komisioni të rëndësishëm të Kuvendit të Shqipërisë, siç është Komisioni për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike. Ndaj, zoti Kryetar i Kuvendit, unë jam këtu për të kërkuar deri në fund të përmbyllet faza e përzgjedhjes së Avokatit të Popullit, sipas raportit të Komisionit për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike të Kuvendit të Shqipërisë, i cili në të gjithë veprimtarinë e tij në këtë proces ka pasur këtë bazë ligjore: Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, nenet 60 deri në 63 të Kushtetutës, ligjin “Për Avokatin e Popullit”, nenin 9 të këtij ligji, Rregulloren e Kuvendit të Shqipërisë, nenin 111 e vijues të Rregullores së Kuvendit të Shqipërisë dhe vendimet e Komisionit për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike. Kjo është hierarkia e normave mbi bazën e të cilave komisioni që unë drejtoj ka marrë përsipër të përmbyllë një detyrë të caktuar nga Kushtetuta, ligji dhe Rregullorja e Kuvendit të Shqipërisë, atë për t'i sjellë kësaj seance kandidaturat për Avokat të Popullit në Republikën e Shqipërisë. Kemi shpallur afatin 20-ditor, që është shprehja e interesit, e thotë Rregullorja. Pas 20 ditësh kemi administruar 26 kandidatura, kemi verifikuar që këto kandidatura plotësojnë kushtet dhe kriteret ligjore për t'u thirrur në dëgjesë dhe në datat 12 dhe 13 nëntor Komisioni për Çështjet Ligjore, në dy seanca maratonë, i ka dëgjuar të 26 kandidatët. Morëm kohën për të bërë një vlerësim të kushteve dhe kritereve ligjore dhe meritën e secilit kandidat pas dëgjesës publike. Dhe në mbledhjen e datës 17 nëntor Komisioni për Çështjet Ligjore ka miratuar listën me 26 kandidatët, që, sipas vlerësimit të komisionit, plotësonin kushtet ligjore dhe meritën për të qenë kandidatë të denjë në këtë garë. Dhe kemi marrë edhe një vendim, që nga data 17 nëntor deri në datën 2 dhjetor, sepse deri në këtë moment ende nuk je kandidat po nuk ke mbështetjen e 28 firmave të vish në seancë, kemi thënë: 17 nëntor - 2 dhjetor, kandidatët, 26 kandidatët e listës, të mbledhin 28 firmat. U kemi sjellë të gjitha grupeve parlamentare vendimin e komisionit, por edhe deputetëve jashtë grupeve parlamentare. Është e vërtetë që në vendimin e komisionit është e shprehur ajo që lexoi zonja Tabaku, që një deputet mbështet me firmë vetëm një kandidat. Jua thashë, por s'më dëgjuat, sepse në hierarkinë e normave, juristët tuaj ju thanë: ka Kushtetutë, ka ligj, ka Rregullore Kuvendi, por ka edhe vendime komisioni. Dhe ata që janë juristë e dinë që në hierarkinë e normave vendimet e një komisioni të përhershëm të Kuvendit janë akte procedurale që bazohen në Rregulloren e Kuvendit, por nuk janë akte juridike normative, që diktojnë vullnetin ose jo të një deputeti. Dhe neni 4 i ligjit “Për Avokatin e Popullit”, por edhe neni 111 i Rregullores së Kuvendit të Shqipërisë, është e vërtetë, nuk e kufizon vullnetin e një deputeti për të dhënë më shumë sesa një firmë, por unë jua thashë në vendim, me të drejtë nuk e respektuat, dhe mirë bëtë. Dhe çfarë bëtë ju? Dhatë 316 firma. Nëse do të kishit zbatuar ato që thashë unë në vendimin e komisionit dhe kolegët e mi të komisionit, se unë jam kryetar i komisionit, por komisioni ka vendimmarrje, ju do të kishit sjellë në Kuvend një kandidat e gjysmë, se aq firma keni ju, 50 firma. Një kandidat 28 e 28, bëjnë 56. Po mirë, pse i dhatë 316 firma për 10 kandidatë? Se kjo është pyetja. U detyroi kush me zor që të firmosnit? Jo. Tani, vijmë te firmat, se ka një pretendim këtu në sallë që ne i kemi dhënë përpara datës 17 nëntor këto firma. Më falni, Komisioni i Ligjeve nuk është prokurori, nuk bën hetime. Komisioni për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike ka marrë në shqyrtim dhe thotë: i kanë depozituar firmat Adriana Kalaja 44 firma me datë 19.11; 2. Aranita Brahaj 35 firma me datën 20.11; Besim Ndregjoni 34 firma me datën 18.11; Endrit Shabani 35 firma në datën 2.12; Skënder Haluci 30 firma në datën 27.11; Tartar Baze 28 firma në datën 21.11. Tërësisht brenda afatit të përcaktuar në vendimin e komisionit, 17 – 2 dhjetor. Janë edhe 4 kandidatë të tjerë që kanë sjellë firma, mirëpo ç'ndodhi? Dardan Mustafaj 38 firma, por i ka sjellë në datën 3 dhjetor. Më fal, Jola Hysaj nuk ka mbledhur 28, se mbeti me 27 dhe Shkëlqim Sulo i ka sjellë brenda afatit, por ngeli me 19 firma dhe Saimir Vishaj ka sjellë 26 firma, por i ka sjellë në datën 3, pra i ka firmat. Çka do të thotë se për ta ushtruar të drejtën, ka edhe një procedurë brenda së cilës ushtrohet kjo e drejtë, dhe prandaj është komisioni. Dhe komisioni... O, të lutem, mos bëj aty, se të kam dëgjuar gjithë ditën! Të kam dëgjuar dër-dër-dër në sallë gjithë ditën. Tani, të lutem! Të lutem! Dhe ka një afat brenda të cilit ushtrohet dhe e drejta, se ka procedurë, ka dhe të drejtë. Nëse e drejta nuk ushtrohet brenda një afati të caktuar, sigurisht e humbet këtë të drejtë, se prandaj Rregullorja e Kuvendit thotë: këtë procedurë e ndjek Komisioni për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike. Tani, të nderuar kolegë, është e vërtetë që në seancën e datës 9 dhjetor, kur ne miratuam këtë raport që t'jua sjellim ju me 6 kandidatët që plotësojnë kushtet, kriteret dhe meritën dhe kanë mbledhur 28 firma, ju keni sjellë një kërkesë ku thoni: ne tërheqim mbështetjen për të gjithë kandidatët. Këtë thoni ju. Dakord? Tani, çfarë tha komisioni? Çfarë tha komisioni? Komisioni tha: të nderuar kolegë të opozitës, firmat i keni tërhequr përtej afatit 2 dhjetor të vendosur nga komisioni. Tani, kjo tërheqje nuk ka efekte juridike, sepse bie ndesh me nenin 4 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, që sanksionon parimin më të rëndësishëm të funksionimit të shtetit të së drejtës, që është parimi i sigurisë juridike. Çfarë është ky parim? Parimi i sigurisë juridike kërkon qartësi, stabilitet dhe pakthyeshmëri të proceseve, sepse ndryshe, nëse ju firmosni në mëngjes dhe tërhiqeni në darkë, shteti shkon në kaos juridik, krijohet amulli juridike dhe politike në një shtet të së drejtës. Tani, çfarë thatë ju sot? E tundët Rregulloren e Kuvendit të Shqipërisë dhe e bëtë copa. Thatë: ka një nen, thoni këtu, 70... Ka një nen 71, 72, dhe më vjen keq, se juristët janë një jurist tre mendje, jo dy, i referoheni tani mendimit juridik të kualifikuar. Or zotëri, në teknikë legjislative, kur hartohet një kod apo një rregullore apo një ligj, ligji ndahet në pjesë, në krerë, në seksione dhe në nene. Tani, mos e dëgjoni zotin Bylykbashi, se ai ka eksperiencë me OSBE-në, por nuk ka eksperiencë juridike. Ma dëgjoni mua. E keni pjesa “Procedura ligjvënëse”, pjesa e dytë, kreu i parë “Nisma ligjvënëse”. Neni që ju i referoheni, i referohet tërësisht iniciativës ligjvënëse, ndërsa zgjedhja e drejtuesve të organeve kushtetuese dhe të krijuara me ligj. I referohet pjesës pestë të Rregullores së Kuvendit të Shqipërisë, që ka... Të vazhdojë fjalën. Ju lutem, lejojeni kolegun të mbarojë fjalën! Kushtesuse dhe të krijuara me ligj. Mos e ngatërroni kekun me byrekun, se ndryshe do bëni këto gabime që bëni këtu. Tani, çështjen e tërheqjes së firmave në datën 5 e sqaruam, bie ndesh me Kushtetutën. Tani, keni pretendim tjetër? Keni pretendim tjetër se thoni sot këtu duhet konsensus politik. Po konsensusin jua dhamë ne. Jua sollëm listën me kandidatët me 17 deri me 2 dhe ju thamë: kryetari i grupit parlamentar, i autorizuar nga kjo mazhorancë, doli dhe tha: në 26 emra mblidhni firmat për kë të doni, se ne nuk do të mbështesim asnjë kandidat me firma. Çfarë doni ju tani? Konsensusi arrihet me firmë dhe me votë. Me firmë jua dhamë juve, me votë është sot. Tani, ju thoni: jo, jemi tërhequr ne, se jemi bërë pishman, se nuk e votojmë në këtë listë lepurin e Surrelit. Më falni, unë në këtë listë nuk di kush është as lepuri i Surrelit, as ujku i Cërrikut. Më falni! Unë sot nga kjo sallë dua të falënderoj të 26 kandidatët që u bënë pjesë e kësaj gare për të konkurruar për pozicionin vakant të Avokatit të Popullit, që nuk është dhe nuk duhet të jetë as i mazhorancës, as i opozitës, por duhet të jetë Avokati i Popullit, sepse është institucioni më i rëndësishëm në arkitekturën kushtetuese të shtetit, por ju e keni kthyer në vend pune. Prandaj ziheni këtu kush është lepuri i Surrelit dhe kush është ujku i Cërrikut. Tani, këta të gjashtë që janë në garë, por edhe ata të tjerët që nuk arritën të kualifikoheshin se nuk mblodhën firmat, respekt, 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 sepse i dhanë mundësinë këtij Kuvendi që në turpin e vet, pas dështimit për 1250 ditë, t'i japin Shqipërisë një Avokat Populli legjitim. Sot më në fund janë në këtë garë për ta përmbyllur këtë proces. Dhe unë këtë kërkoj sot në emër të komisionit: të përmbyllet procesi me votë. Mund të rrëzohen të gjashta kandidaturat, të hapet prapë procesi, por ky proces do të duhet ta ketë një fund, sepse e keni kthyer Avokatin e Popullit nga një institucion kushtetues në një vend pune, se kush ta marrë nga opozita këtë vend pune, a thua këtu shpëton opozita. Tani, unë, zoti Kryetar i Kuvendit, të nderuar kolegë, kërkoj të përmbyllet ky proces dhe të votohet raporti i Komisionit për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike dhe të vazhdohet me fazën e fundit, që është votimi. Pastaj, me votë le të vendosin deputetët. Nuk e doni ju një kandidat? E keni mundësinë, rrini në sallë, jepni votën kundër. Është këtu mundësia. Tani thoni, shikoni ç'thoni tani: ta zhbëjmë procesin, thoni ju, ta shkelim Komisionin për Çështjet Ligjore... Të lutem! Ju lutem, përfundoni, zoti Manja! Të shkelim mbi votat e 9 votave pro dhe 3 kundër të një komisioni të rëndësishëm të Kuvendit të Shqipërisë dhe të dalim të mbledhim firma te kafja. Shikoni, dy herë e kemi zgjedhur me konsensus: një herë kur ishim ne në opozitë dhe ju në pushtet, dhe një herë kur ishim ne në pushtet dhe ju në opozitë. E mbani mend, por aty fajet i ka Luli, e kemi zgjedhur këtu kur s'ishte as Avokati i Popullit këtu, i kemi mbledhur firmat në klub. Tani, ju lutem shumë, një herë që u bë një proces tërësisht kushtetues, ligjor, procedural, ju kërkoni t'i ktheheni klubit. Tani, ndajeni mendjen: jeni opozita e Shqipërisë apo partia e klubit? Kështu që, duke mbështetur tërësisht veprimtarinë kushtetuese, ligjore, procedurale të Komisionit për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike, falënderim të gjithë kolegëve të mi të komisionit dhe t'ju them: jini krenarë se keni zbatuar ligjin, ligjin dhe vetëm ligjin! Tani, kush do, ja ku e ka sheshin. Faleminderit! Hedhim në votim kërkesën. Votimi është i hapur dhe me karton. Kush është pro?